ata, një familje i ka ndërtu kanalet e ka shkuan për ju 20 sa miliardi kishte buxhet. Po ndëgjoj, në bazë sjelljes dhe zhvillimit politike që po zhvillohet në troje shqiptare, unë mendoj që pjesa më e madhe, 2 miliardë më tepër, janë të shpenzuara kryesisht për çështje politike, për çrregullimin e institucioneve dhe partive politike në Kosovë, për çrregullimin edhe situatës politike në Maqedoni, edhe veçanërisht rasti i fundit, edhe zërat të cilët po ndëgjojnë Albin Kurti në Tiranë, pastaj kanë futur edhe njerëz të asaj që u që krejt të pare, një pjesë të në pareve të Kosovës kanë shkuar në Shqipëri, kanë shkuar në Maqedoni, për me çrregullu e për me eliminu ky kundërshtarët e vet politik. Akuzë rëndë kjo. Pavarësisht buxheti i shtetit 2 miliardë euro. Buxheti i shtetit Kosovës. 2 miliardë euro thu Kurti, ndau shpenzoi për trazira për shkaktu antagonizëm e protesta në Maqedoni, veriut në Shqipëri. Në Shqipëri, normalisht, vazhdimisht, ata vetë qytetarët atje po tregojnë. Albin Kurti, ata është pyetje pse filluan, Pse ka interes Kurti ta bëj këtë? Është interes sepse po mendon që ky me qenë si lideri kryesor i lëvizjes çdo gjë që ka ndodhur në troje shqiptare dhe të popullit shqiptar. Ky është mendimi im personal. E shihni se mund të bëhet? Po nuk ka mundësi të bëhet. Nuk ka mundësi të bëhet sepse populli nganjëherë mashtrohet, qyshim i mashtruar një kohë. Për shembull, në 2 miliardë euro ka shpenzuar para Kosovës. E ka i qej atëherë. Lind pyetja, ku janë ato punë? Absolutisht, s'kan ndërtuar kur gjë. Ku janë? Atëherë nëse si ka shpenzuar kështu vend pa vend, atëherë unë kërkoj që populli shqiptar të kërkojmë, ne edhe partitë politike, po kryesisht qytetarët shqiptarë, njëse të probleme ekonomike edhe probleme politike, të kërkojmë të krijojmë një komision ad hoc për ekspertëve të Kosovës, edhe të him të përcjellëm punën e qeverisë. Ku shkuan parat, 20 miliardë? Edhe ka shkuar 20 miliardë para mbrana këtyne 4 viteve. Nuk përshën asnjë lloj zhvillimi, asnjë zhvillim s'ka. As ka qerë ndërtume, as ka ura ndërtume, as ka rrugë të ndërtume, as ka elektroekonomi të ndërtuara. Ai 1 miliard peçon veç për rrymë. As ka objekte të tjera infrastrukturore të cilat e ndihmojnë zhvillimin e ekonomisë. Për shembull, funksionon Trepça, funksionon Biliqi, funksionojnë kanali, asgjë nuk funksionon. Do duhet me pas dilema as të thella sa i shohim aktualisht për gazin e lëngshëm amerikan. Gjitha qeveritë e rajonit e kanë pranuar. Po qëre, ideja e Albin Kurtit për asarimin e problemeve dhe marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është diçka e ngjashme me udhëtarët edhe këshilltarët e Albin Kurtit, siç është ai Elvis Hoxha, ky tjetri që shkene ata një ideologët e Albin Kurtit, sigurisht e shfrytzuan ta situatën dhe rrethonat për zvërnetin atje në pjesën jugore të Shqipërisë, për gjëja këndse përperuajmë natyrën dhe objektin apo florën dhe flaurën në Shqipëri. Dhe tash, për hir të qytetarëve, unë si profesor historisë dhe si përcjellës politikës prej viteve 1980-81 e deri më sot, që edhe sot jam mjaft aktiv në atë mundësitë e mia që i kemi, kam për obligim qytetarë mi tregu dhe i bëj thirrje qytetarëve në Shqipëri, drejt për drejt nga ky televizion. Po. Që qetësohuni, sepse këto protesta dhe këto demonstrata që po ndodhin në Shqipëri nuk janë protesta të qytetarëve shqiptarë, po janë protesta të qytetarëve të cilët janë në shërbim të shërbimeve të huaja, që kanë për qëllim destabilizimin e Kosovës, destabilizimin e Shqipërisë, të Maqedonisë dhe veçanërisht të ekonomisë dhe të politikës shqiptare, e cila ka arrit në një shkallë zhvillimit sa që është edhe kandidate për integrim evropian edhe në NATO. Këtë do t'ua thoje, po t'u jepej rastit t'i flisni protestuesve, kështu do t'i thoni? Jo që do të thënë unë që çfarë do të thoje? Pe këtij televizioni po kërkoj edhe nga televizionet e Tiranës. Po të ishte në njërin prej podiumave atje në protestë. Po nëse jam në atë protestë të kërkoj që
jam njërin nga ata që jam përcjellës i mot i vjetër i politikës, edhe njësi mirë i avanturave të politikanëve shqiptar, e një prej tyne është edhe avanture vetë vendosë me Xhalal Shfeshin edhe struktura tjera, që kë shkoj e që regulloj edhe barazpeshën politikë edhe në Maqedoni. Tash atje, në Maqedoni, për shembull, partitë politike kanë bërë koalicion me 5 deputet, koalicion me Mickovskin, që edhe një deputet i vetë vendosës o në kodër soj, dhe pastaj, çka ndodhi se filluan ata me largu edhe gjuhën shqipe si gjuhë, e cila ishte gjuhë zyrtare, po të njëjtën kohë, ky edhe vetë dole deklaroi se gjuha shqipe në Maqedoni nuk është gjuhë zyrtare dhe është gjuhë në kuptimin e saj, nuk e bën krahasimin e saj se me këtu me 5% serb është gjuha serbe zyrtare, kurse në Maqedoni në vend me dalë me imbrojtë popullimin qytetar dhe studentat që të përkërkojnë gjuhën shqipe, edhe me qenë pjesëmarrës të ndërtimit edhe të shtetit Maqedonisë, kë është vu kundër qytetarëve dhe popullit të Maqedonisë në Shqipëri. Ku është një profesor Gjata sot Kosovën? Në cilën gjendje, si do ta çuni, si do ta mbroni Kosovën sot? Kosovën do ta quajnë, si thuhet, një katrahur politike. është një fat i mirë që ky popull e ka një përvojë gjatë protestat të zhurmë se të lashë probleme dhe krejt, edhe tash është pak ma racionale, është pak ma i durueshëm. Është një fat i mirë sepse qytetarët e Kosovës po dolin në rrugë, atëherë nuk ka kthim prapa. Do të përmbyset çdo gjë, do të përmbyset kjo qeveri, edhe nga këto i bëj popullit thirrje që të organizohemi, të fillojmë të protestojmë dhe të rregullojmë problemin e liderëve politik, të disciplinojmë e mos i lejojmë ata me u shpreh pa kur çfarë prike, pa me u shpreh pa logjikuar, me u shpreh me fyje, me shah, me bërtit, me peskat njëri tjetrin, sepse me këtë formë ata veç e ruajnë pozitën e tyre politike dhe pozitën që kanë. A është afër ajo ditë, ai moment kur populli mund të dalë në rrugë? Po sigurisht nuk është larë, sepse kur të shpërthen një shtet tjetër, normal, ose të fshijë normal që zjarri do ta përfshin edhe këtu. Kosovë do ta përfshin edhe atje, po normal. Vala protesta në Maqedoni, në Shqipëri, do të përcillet edhe do të ketë ndikim edhe në formimin edhe organizimin e protestave në Kosovë. Prandaj nga këtë emision dhe nga ju bëj thirrje të gjithë liderëve politik që ta krijojnë dhe ta formojnë qeverinë sa më para në bashkëpunim dhe në koordinim me politikën amerikane, sepse